startuem për vllaznimin. Një test i vërtet për skuadrat të cilat me njëherë realizon Alston në tentimin e parë për 3 pikë. Do të mungon në vjesht Dardan Berisha, ish kapiteni i skuadrës së Prishtinës, edhe një tjetër treshë nga Alston. Kibu e kthen topin tek Atik Kushi. Do të kemi tjetër tentim për treshë, edhe një treshë nga Gjakovarët. Kësaj rade është Anderson. Është rritur që të zëvendësohet edhe Dion Sheqiri, i ardhur nga skuadra e PS Teksa. Nigeriani. Polushka, edhe njerë Alston. Për 3 pikë, edhe njëherë është i sakt. Janis Majli merë tupin, lekën drejaj. E këthen të ki Smajli, deri në fund, Jani Smajli. Williams, për 3 pik, është i sak 2 treshe të Prishtinazve për të. Pas asaj prekje nga Gjakovarët të në nënkosh, e Jupi deri në fund, nuk qëllon gjithësësi. Topi dhe një në duart e Visare Jupi që realizon gjithësësi. Pikërisht në rikëshirë ku e vjedha top, deri në fund. Njës meq mur do të nëton për treshe kësaj radhe, është i sak dhe fiton në duelin me gjithi bu të pest. E shini dhe për timin e Gjellon Mur. Gjithi bu. Diri në fund. Të katër skuadrave të cilat luajnë nesër. Isni Grugova me një treshe. Mëse e nevojshme. Vazhdon. Alston Don Polushka për 3 pik realizon. Rugova e shojmë aksionin o anën tjetër. Buku realizon kapiteni Atik Kushi. Alston anën tjetër. Rugova deri në fund. Bishës nëse mund t'i them. Jason Gjitobu. Kuat Mur kundër sulmi Gjakovarëve. Anderson Sinani për 3 pik realizon. Arber Sinani 5 pik radhazi të Gjakovarëve. Entim për 3-she. She's Alston. Entim Alston për pakisht kur i bëri këto driblime ishin të tepër ta jo kësaj radhe. E kishte gjatë qeri këtë po adi në plus 15, ndërsa vjen përgjigja. Anderson dhe në fund që të bu në në koshe dhe një herë. 6-6 është nga kjo pozit i pandalshëm në momentin kër po e merë tupin në në kosh. Jason Gjitobu. Pejen dy skuadra me rivalitet lartë viteve të fundit. Williams realizon treshe në një moment të rëndësishëm. Jason Moore, Williams në momentin e mirë është dhe e vazhdon. Moore deri në fund nuk ka rinë të realizon, por edhe një herë. Por e hum tupin gjithësëse edhe një herë e merë. Wilcox nuk qëllon nga vërësia, edhe njerë topi në duar të ti, realizon. Edhe në anën tjetër, e shojmë, edhe një tjetër topi humbur, e Jupi deri në fund, realizon. E shojmë blokadën e Gjitobu, në kundërstojnë më Wilcox, dhe qka nuk realizoj. Në të ndeshjes rushiti, për në topin jashtë, tentim për trishe, realizon Anderson. Mur kontrolojnë gjithë qka. Prishtina është skuadra e dytë gjysmë finaliste pas trefqës të ndërruar shikues një tjetër ndeshje me të vërtit fantastike.